kundrazi. Sot, sot dhe jo nesër, shqiptarët meritojnë debatin këtë sallë. Ndaj, ndërpres seancën, mblidh konferencë sekretarëve, qytetarët meritojnë debatin, opozita ashtu për të bërë debat, jo për të bërë freskë këtu. Zoti Basha. Mund doli, Zoti Basha. Zoti Basha mund doli. Të lutem mund doli se do flasën. Zoti Basha do të vazhdoj unë, po... Atëre më lejoni të sqaroj që. Më lejoni të sqaroj që. Nuk ka asnjë atribut konferenca e kryetarëve, kur seanca, ju lutem, është mbledhur për rendin e ditës. Propozohet një pro dhe një kundër, qoftë për futje, qoftë për nxjerrje nga rendi i ditës. Sipas procedurave diskutuan tre kolegë, njëri ishte për ta diskutuar tani, dy kolegët e tjerë përfaqësues grupeve parlamentare ishin për të diskutuar për javën tjetër. Sipas nerit përkatës, për të futur ose për të nxjerrë çështjet e caktuara nga rendi i ditës, u votua dhe nuk mund që konferenca e kryetarëve, një kompetencë e ka seanca parlamentare ta marr konferenca e kryetarëve. Kjo çështje konsiderohet e mbyllur, kjo s'është mbyllje goje e opozitës. Do të isha dakord të konsiderohesh e tillë, në qoftë se unë do të hidhja në votim që të mos kishte diskutim. Po unë nuk bëra këtë që të mos ketë diskutim, po bëra, mora shqyrtim kërkesën, diskutim të ketë, se është drejtja seancës dhe asimja që të dëpres diskutimin, kjo çështje është kompetencë seancës, prandaj kjo çështje konsiderohet e mbyllur. Jo, s'ka më, Zoti Basha, ju lutem mos pushtoni foltoren, mos pushtoni foltoren se si pas regulores, ndëshkohesh dhe nuk duhet të anisë seancën e parlamentit me dëshkimin tuaj si deputet. Ju lutem, uluni Zoti Basha. Zoti Basha, uluni, ju lutem. Po plotësohet koha 2 minuta që ke pushtuar foltoren, do të marr masa, ulu. Atëre, për pushtim të foltores të tërheq vërejtje, Zoti Basha, sipas rregullores, 5 minuta pushim.